Armand Morinën. Përshëndetje Armand, përshëndetje Benjamin. E janë në studio. Hajde. Hey. Këtu atje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Armand, si je? Mirë, faleminderit. Ulë lutem. Kam. Shpresoj që mundi me më menaxhu edhe me pas. Me pas edhe në studio. Ka filluar me ma marr profesionin mu ka bë ma yll se unë. Ma yll se ti, a? Po, shkon në studio, po shkon në teatr. Faleminderit që je në studio sot dhe që na solle Benjamin me veti. Kënaqësi edhe për mua. Edhe me qenë se është një ditë me shi mirë që tha të bojmë pak pozitive se po. Filloj u mësum keq me kohën e mirë. Okej, okay. Tregon pak si je me disponim, qysh po shkojnë punët Armand? Mirë shumë. Sukses shumë, po shkojnë kjo. Jemi të reprizu shfaqen Club Albania në teatrin kombëtar, e cili edhe i trajton temat tona kombëtare edhe në aspekt komik edhe real edhe me tragjikomedinë tonë. Po më ka pëlqyer se jam kthy mas 14 vite në teatr edhe ajo që po më entuziazmon edhe që po më ndin me undi fajtor është se sallat janë të mbushura plot. Okej. Okay. Ajo komplimentet e mira, kritikat e mira, publika po vjen, edhe për mua ka qenë një vit në teatr se unë e du teatrin, po ajo largimi im ka qenë për shkak të kushteve që s'kan qenë shumë të mira në teatr. Inshallah tash po renovojn, po flitet që do të renovohet shumë shpejt. Tashi me një ambient improvizues, po ma kujton kohën e Dodonës. Okej. Armand, do të flasim për gjithçka sa i përket karrierës tënde në përgjithësi, por fokusi po momentalisht po na merr Benji. Çe ke marr me veten në studio, tregon pak cili është raporti me Armand. Po Benji jeton me mua dhe me motrën time që 4 vite ka ardhur në kohën e pandemisë. Okej. Na para Benjit dhe familje kem pas gjithmonë kafsh, shumë kafsh kem pas. Bile e pa ta përmend edhe me një emision ata shok të shkollës mesme kur veshin të ishin kur të kalojmë kanë ditë ka shtëpia ju kë ka më bodha elefanti. Edhe prej fëminis ka qenë dashnia me kafsh, kem pas edhe maca, lidhesh, po unë faktikisht po e marr Benjin zakonisht më shpesh tash edhe në studio. Po. Se me të vërtetë kjo gjendja e kafshëve të rrugës për qytetin tonë është bëhe mjerueshme. Është pasqyre jona e cila nuk po gjen, po hasën vesh shurdhë. Gjithmonë po thuhet që do të veprohet shumë shpejt, është emergjente. Mirë po, tek ne gjanat shkojnë kadal-kadale, po spaku një mesazh që kafsht janë refleksioni joni, nëse shoqënia jonë është agresive, ata do të jenë agresiv. Kështu që Benji ka arë për New Yorkut, po më një manën që të mision, që mi o thonë njerëzve, mos të të një për kafshve, ma mirë të një për njerëzve, se... Edhe shumë filozof kanë thonë që kafsha më rrezikshme është njeri. Okej. Armand, çfarë bata mundsi më vërejtë që ishte shumë i shoqënueshëm, u kënaq kur erdhi në televizion, u ambientu pak edhe me stafin edhe me kamerën, edhe çu kish plus shumë i madh, që po i dëgjojnë njerëzit shumë. Është familjar, edhe në kohën para se marr prej shoqës tonë të Zojit të New York, ajo ka një salon beauty and spa dhe Benji aty ka fillu femërinë vetë tu përqafu me kretë mështëri, tash kë ku po shkanë, po me dhënë që është alon salon. Okej, të regon pak më the edhe ma heret që po të vëmë funksion edhe aktivitetit fizike. Para ditja dhe bas ditja pja kushtën me kilometra, një arsye shumë e mirë për me e ca. Sidomos ata që jashtë kryesisht janë edhe njerëzit që pensionohen, sidomos të na me 65 vjetë njerëzit për i pensionohen gati e pa gati edhe dhënshëm, se ligji i punës. Po këtë muan aktiv, do më thonë, ki minimumi një ecje 3 km para ditë, 3 mas ditë, minimum 2 herë, është shumë mirë për njerëzit që dojnë aktivitet fizik, edhe është relaxus, do më thonë, kanë energji pozitive, ata që jetojnë me kafshë, zakonisht jashtë i marrin në përthmi, me i socializu, me umësu më kujdes, se këta nuk kanë zohë, zoni i ty në jemi na. Edhe që ajo kujdesja i jep një përkushtim fëmive, sidomos përthmit. Mirë po ka njëherë, njerëzit du të me menu shumë mirë, se po i marrin, ka obligime, është fakt që ka obligime. Edhe ata që dojnë me i marrë është mirë, më shosnu me njerës që i kanë me umësu, sepse jo me i marrë dhe mandej, në fillim, mi u dok interesant për thmit, e mandej me lonë qanin, me qitë në adaptim. Ejo është masej traumë edhe për qanin, edhe nuk ka nevoj. Për ato, janë jashtë edhe shalterët, ku shkonë thmi, jashtë socializot, shosnuot, edhe nashtë e merë edhe nga shalteri. Po. Armand, do të talon pak Benjaminin anash, do të plasin pak për ju. E ju e një aktor shumë i dashur për publikun, këzën i dashurëdhinë, respekt shumë të madh, tash e sa vite, generatat nërësh me janë rritur me ju.
një ndërta dhe unë, edhe kam knatësin që të kam sot studio me folë për gjitha këto, të rekon pak sa pranon dashuri për njerëzve në baza ditore. Mu më pëlqen Kosova, kom kolegë dhe në Evropë dhe gjithandej, edhe kur flasim, dhe profesioni jonë është shumë i bukur në Kosovë. Ti e ki, s'ki nevojë me pas bodyguard, nuk ki popularitetin që nuk mundesh me dalë në rrugë. Njerëzit njalin në rrugë, ti japin edhe komplimentet edhe vërejtjet. Okay. Gjo që ajo jashtë në qytetat të mëdha, megalomane mungon. Se konstant komunikimin direkt e ki pak ma të fështirë, kur je shumë i njoftën. E Kosova është një vend shumë relaksus për mune, takona me njerëz, jam vetë komunikativ për natyres, bisedej me gjitha profesionet e njerëzve, edhe e ndi vetën shumë mirë, mdo këtë Kosova si një shpi e imja e vërtet. E thatë shumë bukur, të rëgëm pak qëpar thënë zakonisht, cilat janë komplimentet, ose cilat janë reagimet e njerëzve, po ata lidhën shoj... për shamë, ju lidhë me seriale, ta shumë thojnë pëse s'po bënë më seriale, okay. Mandej kur kom ko, ju spjegoj, se kriteriumet po rritën dita ditës, po edhe ne po shkojmë tu bë mosh, po kërkojmë gjëra pak më kualitative, më thellësore, skenare më të elaborume, po un këtë profesion e kuptoj sa është filozofik, është edhe argëtues. Domethënë, edhe kur kam qenë pedagog në Akademi të Arteve, jo mundu me përqute studentat që aktori modern është prej klaunit deri te Hamleti. Se zakonisht fillimi se cili ka qef Hamletin. Po, kjo është ajo, do më thonë. Po, periudha e artë televizive është e mirë pas luftës me serialet që shtatë edhe ju, që njerëzit kërkojnë dhe kanë dëshirën muri këty disa prej seriale. Familia Moderne është një prej serialeve që të ka bëbuj edhe e ka bërë një këtesë shumë të madhe në prodhimtarit televizive në vendin tonë. Të regon pak si e kujton atë periudhë, parjetë sociale, me njerë një shteti dalë nga lufta, me një kast ashtë njerë zakon që më aktorësh. Ajo ka qenë një fenomen fantastik, për të cilin krejt meritat i ka Agim Zatriqi, ka qenë një person me një background shumë të madhë, edhe në aspektin politik, po edhe menagerial. Mirë po, edhe rrethonat kanë qenë, ne 20 vjetës kemë pas televizion, teatrit Dodona, para luftës, ne kemë lujtë para luftës si me lujtë sinema shfaqe, prej orës 5 edhe prej orës 9. Në më thonë, dy herë në ditë kemë lujtë, se s'kish asë gjë shqiptare, vetëm Dodona afrimon të Shqipë. Edhe mas luftës, ky fenomeni i familjes që ndodhi, përveç 20 vjetë jo televizion, nuk kanë leju njerëzit me ndëgju Shqipë, edhe u lidhen... Qysh thojnë në kone caktuar, produkti caktum. Përveç asaj, ajo pjesë, ajo kast e aktorve, që shumicën i kom kolegë që e kom kalu një periudhë shumë të madhe në teatr, me të vërtet ka qenë një kast që e ka majtë teatrin kombëtare dhe mas luftës. Në faktikisht, kur erdhe mas luftës, erdhe me në teatr, u qelë televizioni, u rilindi një Hollywood, qysh ka qenë Dodona në kupim në rësirë, një Hollywood i vogël, tash nga u bo një Hollywood tjetër. Edhe ajo është një periudhë paharrueshme, ka qenë familja e dytë, ne kemi kalu kohë gjatë të një javës më shumë me familjen moderne se me familjet tona. Tregon pak si ishte ajo periudhë. E kujtoj kohën kur... Pra pa ekrani, qka në nuk kemi pa? Po, për shembull, lezja ka qenë magjike, ka qenë një gjyshe ideale si e prallave, se në gjdo prova ka ardhë gatun, lezja ka gatun mirë. Edhe sjellte me hunger. Une edhe Averi jam i liri pra pashtica, gjithmonë gurman për me hunger, batudat ndryshme, atmosferë, dhe ne provat i majshim në ora 6 mas dite. Bilesha dhe periudha shumë ertë se agregatat për në ishin, gjithë ka, dhe ka pasë rastu u gjurek edhe me agregatat. Dhe më thonë, na tërsirë, ai feedback i njerëzë, gjithë dhe ke për në bëni pozitiv, ka qenë shumë, do me thonëse. Edhe provat kanë qenë gjithë ditë, masi i kryshim punë tona në teatrë, se dishka në mramjen 6, e hanë e martë e mërkure, e ajtë e gjirojt, pra më të nëshka kamet në eksterjer, edhe qëtu në dile montazha. Sa që nuk ishë edhe ko, edhe skenaristat faktikisht e kanë pas barën shumë të ronë. Ma ishim edhe workshopet që usëshën temat, kur erdhëm në sezonën e 4, marum 3 shtatore birë i Turshiat, birë i Hajvaret, u argjëshin temat. Se seriali lëpë qashtu, sa ma shumë temat, sa ma shumë konflikte. Po, ka qenë me të vërtet një familje e shëndosh edhe eri i jona si komunitet, u kryumë si familje, po të regoj ma shumë kem kalu ko me tasë me familje tona.
Një sitcom shumë i suksesshëm. Unë pa shkove të fundit, pas sukseset madh Dua Lipës, ishte Dua Lipa pjesë e një sekuencë të shkurtë Familja Moderne, Armand Tregom. Në atë kohë kena incizuna në Londër, edhe normalisht na mik pritshin krejt. Edhe Dua Lipa ka qenë, edhe Dugi ish, shoki jona Mjeti e ka një park Singer Mini, okay. Një lokal shumë prestigjioz. Bile dhe atur ishën edhe aktor të Hollywoodit në lokal. Edhe mandej qyshemi na me improvizim, se s'kishim kona të kohë me marrë leje, qleje. Po, qysh në fillu, karakterizon kjo pjesë leve? E kemi fillu gjirimin, mandej Edita Slavniko ish aktore, e tëj ka atje, aktore jona, i thamë, hej, pa e shkrym tash një skenë për ty që je gruja e dyte, jamja e para me djalin. Mandej qëllun edhe thmit aty, edhe kush kënë thmit shqiptar, edhe Dua ka qëllu aty. Okay. Faktikisht, ka arë Dugi me në ataku, se edhe shok me Fatosin, me ne, me Vjosën. Edhe ndodhin do sene që mesin momente historike, po. Që ka qenë, ndoshta jo e menune detalisht, po ndodhin. Po. Edhe ka qenë me të vërtet periudhë shumë e bukur. Armand, të është bërë shumë pyetja për ta bëjë edhe unë. Është menduar ose është diskutuar në njerë një rikëthem i mundshëm, i mirëfilt, i këti seriali? Zbesoj që mundet me u këthy Familja Moderne, mo. Kjo ka ndodhë sikur të serialet e njoftë në France, Bile për Familje Moderne, kur shkova New York në 2004, për shkojnë metro dhe kur përësha Modern Family, kishë fillu mu bo e njofë me Modern Family, dhe ashtë, uaj, Familja Moderne edhe këtu. Nuk ka asgjë që është e pak thyshme. Mirë po, ajo magjia e kohës që ka ndodhë, se njerëzit evoluojnë, mund të kthehet nështë anaj dë një vitiri, se ne kemë fillu si pilot, aksidentalisht për vitri, se Agimi kishef me bo produkte vendore, që është shumë të mira për ne. Edhe mund të kthehet për vitri për shembull, me një improvizim sa për me pa mas një 10 vjeçari, se Familja Moderne ka përfunduar në 2007, sa di unë. Do më thonë, mundet më u bënë 20 vjetor, ata që kemi met, me kriju ndoshta, po ajo është pjesë e menaxhmentit. Ajo nuk është në dorë të aktorit për arsye se në atë kohë ka pas as producer, televizioni ka qenë producer, edhe s'ka pas drejtat të artistave. Do më thonë, ai material që është në televizion nacional, edhe me u rishfaqe, për rishfaqet e për rishfaqet, ne nuk kemi kur farë drejta. Sa që kur patëm bisedu me disa avokat për drejtat e autorit, tha Kosova pa hi në Evropë, se është aktori shfrytëzohet vepra vetë, ku me ditë sa vjetë, edhe ne mandej prap jemi pa insurancë, pa sigurime, pa kur gjohë. Po, menaxhmenti mundet me e realizu me 20 vjetor, ata që kanë jenë lidhë, që jenë rritë. Mund jenë disa sekuenca shkurta në një fund. Mund bëhet një epizod, shkruhet për... Urojt ndodhë pra. Edhe është nostalgjike, sepse 9 vite me qenë 2001, 2007, më thonë ka gjeneratë që është rritë gjithë natë, bile ne edhe me skenarista mandej kërë punojshim se familje tona e këqyrin televizionin gjithë familja, edhe orientimi ishtë që edhe në skenar mësë me ullëshuat shumë dhe me urujte. Që mi kapë gjitha gjëratet. Ka qenë eksperiencë shumë e mirë për ne aktorët, sa që prej Familjes Moderne mandej kur kemë qëku dhe në përsheshet gjirimit në Evropë dhe në vendet tjera me gjiru, ata u befaseshin me mënyrë, me sjeles para kamerës, po kur e kuptojshin që i kemi bo diku 318 epizoda, edhe ka përfitime shumë të mira prodhimi i serialeve vendore, pësa i përket komunitetit. Armandun për ertë partë kam intervjiz dhe po kom qef gjitha me i përmend, mos me arru diçka pa përmend, përmend e leze qenën, fatë kecërës që nga viti 2019 e këndej, shumë emrat më dhajtë i kinematografi shqiptare kanë humbur, dhe nuk jetojnë më me ne, të regon pak si i ke përjetuar humbjet e kolegëve që i kanë dhenë kontribut jarë zakonëshëm për filmin, teatrin, serialet në bandin tonë. Ajo, ne si shoqni jemi shoqni e re, me një super energji, me shpejtësi, po shkanë Kosova, përqinin më të madhe e ka të rive, do më thonë, ne kem humbë shumë doajen të mdhaj të artit, të frilu prej Hadisheu të e plët emra, e Ademi Kulovci, Lezja, mirë përpatëm edhe vdekje tragjike dhe të ri, edhe Arzana Kraja që ka qeni regjizore fantastike në fillimin e saj, bile, me një nivel intelektual të pa imaginushëm, edhe e mandej Vjosa, Berisha, që ishte rasti fundit, po kem humbje shumë tragjike, ato momente, ato për ne janë si humbjet familjare, sepse edhe ti vetje gazetare din sa ko kalojmë në mes veti kolegë. Shumë e vërtet. Edhe të mungojnë ato biseda, ato brenga që i kemi ndatë gjithë së bashku.
Mirë po ne duhet me i majtë gjallë, gjithmonë të i rikujtu, e ajo bëhet në për këto aktivitete që institucionet me imbështet, dhe më thonë festivali filmit që i dedikohet Vjosës, dhe më thonë ajo është një kujtim shumë i bukur, sepse edhe mrena përmenda festivalit, na gjithdo vjetë kemi bo in memoriam, i kemi kujtu ikonat që i humbim, që shi kujtojnë gjithë. Po ka njëherë ne, për gjeneratën e vjetër, pak po dështojmë, sepse prej egzistencës tonë, nuk po kemi shumë ko me u marrë, me i rikujtu, po unë besoj se gjithdo ditë ma shumë që kalon koha të e në margaritare dhe ma të mdhaj, dhe ma të mdhaj. Dhe vetëm ju shtot vlera. Edhe ju shtot shumë vlera. Po. Kështu që është njerëzore humbja njerëzve, po është obligative ne të kujdesimi për ta sa janë gjallë. Unë jam shumë i zëshëm edhe në aspektin e pensionistëve që sa ko që përshkojnë në për studio, po e thëmë, është të tërpshme për Kosovën me i qu pensionistat tonë me u lejmru njerë në 6 mujë që janë gjallë. Ata kanë bo një kontribut, sepse kjo energjia, kjo shpejtësia, kjo agresiviteti jonë për në bërë mi harru moshën e tretë. Edhe sot e kësaj ditë e hala, do më thosë, gjithë cili ministrë që ka orë me gojën plot, ka thonë që i mirëqenje sociale që do ta reguloj që të mos shkojnë, sot e kësaj ditë as kuj nuk i vjetë turp prej ati institucioni që pleqë tonë duhet në rrasë se nuk shkon 65 vjetë me u lejmru, ta nalim pensionin. Ky shtet ka tri që punojnë IT, mujnë me i bom sistemin me certifikatat e vdekjes, nuk ka nevoj me u maltretu, hajde një i moshuar i cili mund të hedhë dhe një institucion, po imagino ai që është në shpin në karrik levise dhe ti janal, do më thonë, na duhet me u këthy me pasat në gjësi si shoqni, me të gjithë kime me qenë pleq, e për ato kom qenë i zëshëm edhe kom dëshirë me ndodha jo. Që të bakë të në bëtë një formull tjetër që të moshuarit më shkojnë fizikisht për të lengua? Egzistojnë IT-a, egzistojnë 1 milion programe mujnë me bo. Tri tonë përbojnë programe që për ishesim për Olimpiadën Londër, që të në programin për me funksionu se ma forat. Në më thonë, vetëm shka duhet... Inteligencë artificiale për stjerës. Exakt, du më. Armand, për du më ndalë pak të kjo. Përmendët që për njerëzit e artit dhe njerëzit që i kanë dhënë shumë kontribut vendit në format të ndryshme, jo vetëm të fusha juaj, po duhet bërë për ta sa janë gjallë. Si është mbështetja institucionale ndaj jush dhe komunitetit tëndë? Qyre, Kosova nuk kam rri hala me i profesionalizu institucionet. Tu pas ndikimet të mdhaja politike, Kosova i ka shëndru institucionet me degastere pothuaj se gatit partive politike. Gjo që unë sarë kom folë, njerëzit jënë bo agresiv ndaj me, sidomos kush ka qenë ose kush ka me qenë në pushtet. Sepse nëse institucionet e kulturës marri njerëz profesionist, eksperta ka, edhe nëse nuk ka dhe, se gjithmonë gjdo mangësi që pëndodhë, arsytimi tyre 23 vjetë në Kosovë e Komuni, jemi në përponim të ligjit. Po. Ligjin e bën njeriu, ose nuk e lërën rregulloria. Rregullorët i bën njeriu. Ideja është që jemi më të ngadalshëm sa i përket aspektit aktorit. Aktori është në aspekt regional, në rrethana Kosova, Maqedonia, është më keq Shqipnia, si do më thonë, Kroatë mujnë me qenë më mirë, do më thonë aktori sot nuk ka as insurancë, s'ka sigurim, statusin e ti të punësune ka si punëtor institucionit, nuk ka status që është i kryusit. Jënë 1 milion rrethana që e bojnë të disfavorshme. Nuk është profesion me të cilin jetohet dinitetshëm në Kosovë. Bile nëse e kisha rangu në listën e profesioneve, delt në dështat e njëndër profesionet më spaktit të sigur ta për të marrë me këtë profesion. Sa që unë shumë familjarëve të mi i thamë nëse ki dëshirë atëherë, shko edhe ushtreje diku në popuj të e matë mdhaj me numër, sepse edhe tregu është ma i madhë. Është rukëtim, nuk është i letë, është shumë i bukër për ata që e dojnë, fatkecisht është pakës tragjik për familjet që i majnë aktort, edhe ata e paguin qmimin matë mdhaj familjet tona, sepse ata duhet pëthuaj se gjithmonë sarë mesin pa punë me në majtë, po këto e rrethanat, gati pa gati po jetojmë pak ma mirë se para luftës. Para luftës e kena pas okupimin, edhe s'kena ljup as kushte, i kena bo vetë skenografin, i kena qep teshat vetë,
Bile kur erdhëm mas lufte që u taku me gjeneratën e vjetër që ishën teatër kombëtar, kujtohet Haxhi Aziz ishte garderobist, më thekë unë vike turp si aktor i ri, ai më mërthy pullat e këmishës kur kisha me lutë tek Armand, ti koncentro, mos ma merr profesionin tan. Domethënë që ajo traditë që kemi pas u shkatru. Po. Me këtë agresivitetin që na ndodhi si shoqëni. Po unë besoj që çdo lloj institucioni duhet me e kërku profesionistin, sepse ne kemi një krenari ndryshe institucional. Institucioni jonë nuk e thirë një ekspert. Edhe njëtë përdeqme na kena krenari, qysh me e thirë unë e shpendi, kush e shpendi? Jo, nëse është ekspert, duhet me e thirë. Me thonë shpend, a i të pim një kafe. Nëse zdonë marrë me punu me mu, s'paku e marrë mendimin që ka përmendonë. E unë e flasë zëshëm, gjithmonë. Për arsy se dikush e njënë, edhe bjendë është anë në vesh, imagino, dhe më thonë, jemi 23 vite, ja heken pavarësin teatrit, pavarësin financiare, edhe imagino, nëse neve na vjen një mësafir, vjen Vanessa Redgrave, po e zojmë, me të vizitu, edhe drejtori jonë, dënë mi a bleni buket lullë, ajo duhet me prit 16 procedura, dhe që kanë tender, prokurim, për të tëtë, mi thona bërë me të që lullat e Londër. Të e në tragikomedie, në jenë bashkë me botë sërreale komike. Armand, mi përmende pak studentët e rolin e pedagogu, të rekom pak si për ishe gjeneratet e reja, si për ishe aktorit e rejnë që po i futen filmi, teatrit. Unë e du gjeneratet e rejë se është ma rebele, ma direkte, e thot mendimin e vetë, sepse gjeneratet e onë ka qena petë e rritë me një loj ma tradicionale që edhe respektit tjetë, po thuaj se nashta edhe, mësë më thoni rajshëm, po jo i sinqerë, do më thonë. Mu po më pëlqen të rritë. Ata po e njekin andrë në vetë, sot është një rëthanë kretë tjetër, i kanë informatat, sot një të rritë ti nuk mund është me gënyu me muhabet e koti, sepse gjdo gjatë që e folë sot konfirmohet shumë letë në për gjitha këto rjetët sociale, në për gjitha këtë magjit internetit, ki qasje në këtë bibliotekat botnore. Në më thonë, fajtë e na nuk jënë të rritë, fajtë e na jënë grupë mosha e mesme, të rritë duke u bërë të matë të vjetër, të cilët për hinën këtë sistemin e Balkanit. Po. Ta është po shëqërë që e liberalizimi për na vjenë, jëmë shumë i lutur më është dhimët shumë kjo rini që është duhet me qenë e izolume 22 vjetë, ne 12-13 vjetë sa në kara 20 vjetë kër ka fillu mu prish situata, e une e kom përjetun lëkur izolimin. Izolimi le që të lenë mrapa, të lenë pa informata, po të shëndronë në një provincial të pa përmisushën. Po, Armand, më të regove pak për filmin që po esë shumë mirë, edhe po ishe që njerëzit po edua në filmin përgjësi, jo vëtë në filmin që e potencove, po mbushën salat, duat ndalem pak tek e Armia dhe tek e Hëna me saksisht, filimi jave sashme, ku do të marrë shrukë për Tiran, për një festival në barë komtar, në barë shqiptar, të teatrove, apo jo? Po, fillon edicioni, do më thonë, është viti i dytë që u rikëthy, ka qenë para luftës një festival i tillë, në barë komtar. Tashu është iniciative tri teatrove, Teatri i Prishtines, i Shkupit edhe i Tiranës, edhe e jep konotacionin gjithë komtar. E bukra është që po fillojmë vitin e dytë, unë do të udhëtoj për Tiranë, jam antar i juris këtë vit, do të jenë trupat teatrore gjithandej trojeve komtare, edhe për ato është shumë rëndësishme mirë që e përmende këtë anën institucionale që këtë rukëtim që filloj, është vitit dytë, ka fillu shumë maherët, ma ndi u bo një shkëputje, i dedikot edhe emnin aktorit ma dhe ka atë Mojsiut, uroj që të ketë jetë shumë gjatë kjo festival, se vitin tjetër një koqërë është Prishtina, se të tjetë rotacioni qdo vjetë, ka fillu me Shkupin, këtë vjetë është Tirana, vitin tjetër është Prishtina. Oke, ndo një plan tjetër, dere në fund vitit, se do të përmbyllet kjo vit, me ndo një... Ne faktikisht jem duke me ndu me mundësi të shojmë bugjetore ose Ministria Diasporës, kem shumë oferta për shfaqin që e kem në Teatrin Kombëtar për Diasporën tonë, kur isha në Zvicër me filmin, kanë dëgju për shfaqin, kem oferta dhe për Kroaci, për New York, për Londër, ne edhe me filmin që e patëm Adnan Kafazin, ishim në Londër dhe ken një mramje fantastike, gjo që mandej edhe u taku me ambasadorin edhe bisedum që në tardmen, është edhe një obligimi joni pak moral që mos i harrojmë, mos tjetë vetëm ana komerciale kër shkojmë në mramje rinore, po tjetë edhe institucionet, të kemi Ministrinë e Diasporës, nuk është të thonë e të shkoj shfaqja ime, po në të shojnë një balet, në t'ju dërgojnë disa produkte ndryshe që bonë në Kosovë, jo vetëm koncerte. Po. Armand, për përfundu këtë bisedë, në di që ju e përsejnë shumë aktualitetin dhe jeni shumë rjedha me qëfar përndodhë në Kosovë. Unë duha dy përgjigje nga ju.
Çfarë ju pëlqen më së shumti në Kosovë dhe çka ju pëlqen më së pakti? Ose hiç? Faktikisht, nështë ta më së shumti është që ajo vendi jëtë ka... vendi jëtë adresa, ne kemi ndru shumë gjatë për këtë shtetë. Po. Kur ti ki shtetë, ki identitet. Unë këmë spjegu edhe disa herë, që ka do me thonë nësë me pas adresë. Ne për para, kur lufteshim për shtetin, nuk kem besu, me qenë unë realisht, kem besu që ne do t'jemi të pavarun. Po. Unë kem besu që do t'jetë një form tjetër, prap dhunshme në bashkëtes të dhunshme. Po, në ndodhim rekullia. Atëherë duhet me të vërtet me e dasht këtë adresë. Kur ki adresë, ki identitet, sepse ti jenë në Evropë, ose të kontrollojnë, ose kanë pare gjykim, edhe nëse edhe dojnë me të këthy për një bilet, ose për një vizë, ose e ki adresën. Ajo shumë dhe më thonë. E ajo që më brengosë në Kosovë, ka shumë probleme këtë vend, ka shumë krenari pa bazë, si do mos parlamenti jonë, hala nuk e kam rri nivelin, e një parlamentit të dini tetëshëm, mos me thonë është halash sharlatan, me përqindje të se tash bohëm fill lajme për portale, po parlamenti jonë lesh shumë për të dëshiruar. Nuk kemi halash inteligencë, ata jenë ligjë vënës, ata nuk jenë showmena, ata nuk jenë humorista, e me qenë ligjë vënës është jashtë një titull shumë me përgjësi, por duhet kjetë edhe background, duhet kjetë edhe nivel të edukimit. E ti kur elshën, që do më thonë se andi majri tu si jemi është që së mujme i këqyra së më ledhjet e komisioneve parlamentare me nivel jo të kafeve, po nivel të asë të kafeve komunikimi i kolegve në mëzvete. Argumenti mund bëhat, por jo në form të rrugës. Pra ndaj... Punën e kryeministrit edhe presidentës si është? Shiqa, ne... Une... Pra, kryeministri jonë besoj që është në momentin e duhur njeri ju i duhur për momentin. Edhe ne nuk duhet më nalë me kritika. është të punu, po punon. Po kena me e kritiku. Kosova duhet me e kuptu që me ndëshku gjithmonë. Sepse ne shumë ju kemi dhonë luks politikanëve, i kemi bo ma yje se sa që duhet jenë, të cilët nuk e nga kërën drejtë që jetën tonë, po i kemi prezentativ, ka kuadra Kosova, ka dhe matë mirë, pra ndaj ka apsin edhe për një parti politike, por parti me ndru mindsetin, me ndru nivelin, nuk udzojmë në me ilon liqvendësit tonë, me usjelë si humorista, si entertainer, si kangtar, si showmena, ata janë liqvendës, janë njerëzit ma serios kësa i shoqënije. Për atë liqë, ne sot nuk përkena insurance. Për atë ligjë, ne sot përkena të lovin komunikacion. Për atë loj ligje, i kena 1 milion barjera. E na duhet gjithmon me bërtit zëshën për drejta tona. Armand, me gjithë sinceritetin që të rekove në këtë intervjistë, në falendroj shumë që ishe me mua sot studio dhe që nuk erdhe vetëm, erdhe bashkë me Benjin, mirë që ndroj, nuk na bëri zhurm. U knaqa dhe shpresoj që intervjistat e mija po bohen ka erë si dele e zest, mos jemur e dele e zest, unë jam dele e bardh, po që ishen gjanat e zezan këtë shosni. E ke perspektive dhe qëndrimin të në padrëshim, falendroj të dhe mjetë.